nga gjyshet, kur shkoja te njëra gjyshe, kisha gjithmonë një ndjesi që ndihesha gjithmonë e hutuar, se njëra i thoshte ftere, tjetra i thoshte tigan, njëra i thoshte dritare, tjetra i thoshte penxhere, edhe domethënë ku vinte puna që unë të shprehesha dhe të krijoja fjalinë në klasë me ndonjërin prej këtyre, unë nuk dija këtë zgjidhje, natyrisht do zgjidhja atë që ishte brenda gjuhës standarde, por që kur flisja në bisedat e mia të zakonshme, nuk dija se cilën nga këto të flisja, prandaj edhe mesazhi im sot është nisur nga shpreha gjua shadeu juaj, është një do ta kemi më pas kohën, por që ka qenë një nga gjërat që mbaja mend më shumë. Ndërkohë që kur shkoja në një gjyshe, ajo kishte një lloj kreativiteti krejt të natyrshëm. Më mësonte që unë të vizatoja me petalet e luleve, nëse lulet ishin lela, kur bashkoheshin me dyshemen që ishte prej materiali shumë të varfër, ajo krijonte një ngjyrë tjetër, ose ne shkruani për shembull me gjethet e luleve dhe të pemëve, të ishin sa më të njoma dhe ato krijon një lloj ngjyre mbi dyshemen. Dhe një ndër gjërat që unë mbaj mend më tepër ishte që kur shkonim në plazh, ne krijonim, siç krijojmë me borën, njerëz prej bore, ne krijonim me leshterik sepse deti i Durrësit ka pas shumë leshterik të formave të ndryshme, qoftë rrumbullakët ose qoftë edhe të zgjatur, dhe krijon në forma dhe madje edhe fjalë dhe emrat tan me leshterik. Dhe një ndër gjërat e parë që dëgjoj diçka të tillë. Shumë interesante. Tjetra që faleminderit. Dhe do ta them këtë të fundit. Po. Sepse ka ndikuar jashtëmase shumë në gjërat që unë vazhdoj të bëj tani në kreativitetin tim. Ne kishim një mur avllie, edhe ai ka qenë me tulla, por ishin aq të vjetra sa ato pluhurose, në binim si pluhur, tërmoheshin shumë shpejt, dhe ujë shiut krijon të disa harta të vogla me një pjesë të bardhë, ndoshta miku nuk e di se çfarë mund të ishte aso kohë, dhe që unë shikoja dhe vëzhgoja për orë të tëra se çfarë figurash mund të krijoheshin prej atyre hartave. Do të thënë ishte si një boj uji me penel të lirshëm, dhe rria me orë të tëra të shikoja se çfarë, do të thënë edhe krijoja edhe histori me kokën time nga një mur kaq i vjetër, edhe pse ishte shumë i vjetër. Kjo lloj kreativiteti më ka ndikuar ende tani, dhe një ndër gjërat të tjera që mbaj mend nga gjyshet e mia ishin kavanozët. Njëra i mbushte gjithmonë me t'lyn, ndërkohë gjarë, po. Dhe tjetra i mbushte me disa gjëra shumë të vogla që nuk duhet të rilin në rrëmujnë në përshpi, sepse ishte shumë e organizuar, edhe duhet filluar nga kopsat, tek fjongot, tek gjërat e karficat e flokve të tjera, i vuste në kavanozat vetë, këllë dhe i mbante të komoja e vetë, edhe duke shi si një vitrinë, njësoj si vitrinat që tani arin këthyër, pak e dikur shmja, ose grepat, ose fijet. Po edhe kjo organizimi, me këto jetët e transparente, sot shpojmë i blejme nga së për të organizuar. Në fakt, ndërkohë ajo atërë ka përdur kavanozët, që pas i përdoreshin, i shfrydzon të për këto gjyra, si që gjyshe dinin të shfrydzon një gjithë shka në fakt, pa quar dëm as gjë. Po thuaj se kjo, janë gjyra që unë ndaj nga fëmiria ime. Si të da përshkruaj ti Durrësin? Nëse do të nisje një rrëfim për Durrësin, edhe paragrafi parë do të ishte përshkrimi vëndit, i vendlindjes tënde. Një vënd shumë i gjerë, që ka vënd për shumë gjëra, përveç se për gjëra të larta si qanë palatet, sepse Durrësin e mbaj mend si një qytet gjithmonë me palate shumë të ulta, jo jashtëzakonisht shumë të larta. Një vënd ku kishte diçka të çuditshme në bregun e vet, duke se bregu duke pak si një prag shtëpie, ti lije këpucët dhe futeshe në det. Dhe kjo më krijonte një idenë që atëherë kush është shtëpia ime? Është deti ku unë lë këpucët jashtë apo është toka? Dhe kjo loj me imazhin gjithmonë më ka ngacmuar. Por kishte jashtëzakonisht rrugë shumë të gjata për të ardhur në shtëpi, domethënë nga njëri vend në tjetrin, nuk edhe pak i rëmujshëm. Do me thë njerëzit dilnin, flisnin me njëri tjetrin, pak më shte për fjalaman, më dukeshin shumë fjalaman njerëzit atë kohë, ishe një fëmijë që vetëm vëzhgoja, do me më përqente shumë të, do me thënë të heshtja dhe të vëzhgoja, në base pasiguria më bënd të këtoj gjithë dhe unë se kuptoja, por isha një fëmi i mbledhur në vetë vete, por shikoja gjithë gjithë, do doja të kisha sy shumë të mëdhenjë, sa një tepsi, që të shikoja gjithë gjithë, edhe do me thënë gjithë gjithë ndikon të unë, tani i kuptoj, ku jam rritur, dhe si të kanë ndikuar, pa diskutimo me gjitha to, me lajgje shumë të vogla, me rrugica
si degza të vogla. Bukur, bukur. Foto ndërkohë nuk e di se duke ndjekur rrëfimin e Rudinës nuk po shikoja ekranin. Foto. Ky është një pjatë me fish. Po, gjyshja ime kur u dëbuan nga çamëria, morej me vete përveç zhyrave të tjera edhe piktura. Dhe të ishte një shtëpi që kishte piktura, tregonte një lloj sëre, që do thotë që ajo kishte peizazh, më fal, portretin e saj dhe të gjyshit tim, pra portretin e çiftit, kishte këtë foto që mua gjithmonë jo kjo sepse unë kam riprodhuar, mund t'jem nga ana artistike, mos t'jem aq e qelluar sepse jam thjesht një amatore, por unë kam riprodhuar që ta kem patjetër këtë gjë në familjen time, në një mënyrë të përkryer një lloj. Po e kam krijuar. Është natyrmort apo jo? Pra, nuk është foto, është kuadër. Jo, pikturë. Ne kam bërë me bora vaj, por nuk di ta përdor. Ne ka dalë kjo që ka dalë, mami në fillim kur e patha, ajo gjethja s'po më duket pak e çuditshme, se është thjesht një gjethe që mbi të cilin na vendosur fisht, por që un ajo pikturë tash më ka humbur, dajat e mi kanë ndryshuar shtëpi dhe piktura e origjinale, para le themi, por më sa un baja mend krijova sepse ka qenë një gjë shumë e dashur për mua.